Dhe sigurisht, fal edhe presidentit Gravina që unë nuk e dija që ju keni ardhur 4 herë këtu dhe as nuk keni bërë në një shenjë që edhe ndaj me, megjithatë, si thot edhe profesori, ju të mëdhenjt e presidentët e futbolit ndjeni shumë të mëdhenj për të folur me të vdekshmit e zakonshëm, e jo më me trajner dhe kryeministër. Megjithatë, besoj se mund të takohemi. Dhe më të vërtet faleminderit nga zemra Antonio Cabrinit dhe Marco Tardellit. Marco më kishte premtuar se do të vinte. Por u deshëm Dora Rigosakët për të cilë edhe ty këtu. Pra një milanist që të merë andej nga do është diçka shumë e rëndësishme.